Kërë in Kristo, parë Kristja, djarë parë un Kristë bja shomënak, vera darrume. Jer kartarin e ri datarit se to moh në dëmbëldohë, nëric këdar në pokrik të ri, anë pokarin e li në kjene. Isko plat kjurov që anë portuqiu dhe jere kanërin këta një depi, gjitëli kia shkash. Hopla show, septemberi tas në rekic, ingi e të rinë. Chirik, boop, hopla.